Deklaroj se adhuron Putinin, Cindy t'i ndodhe papritura në rjet. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Deklarata e Cindit ish konkurente në përputhjen që adhuron politikanin Vladimir Putin, duke cilësuar edhe si më të zgjuarin në botë, ka shkaktuar shumë debate në rrjet. Me sa duket, përdoruesit e rrjeteve sociale kanë reaguar ashpër ndaj Cindit, teksa shumë kanë kundërshtuar dhe kanë pyetur se pse zgjedh të përkrahë Putinin. Kjo ka bërë që Cindit të sqaroj deklaratën e saj duke thënë: "Ju lutem, mos keq interpretoni fjalët që unë them. Unë nuk e përkrah Putinin për asgjë që ai po bën me Ukrainën, apo çdo lloj krimi që ka marr pjesë. Unë them, kam një adhurim për zgjuarësin që ai ka, sepse sipas opinionit tim ai është treguar shumë i zgjuar në situata të ndryshme, që do më duhet 3 story ti thoja se e kam ndjekur goxha. Jam apasionuar mbas politikës. Dikush më shkruaj ti, po ti përkrah Kosovën, si thua Putin i zgjuar. Ku ishte Ukraina kur Kosova u sulmua? Përkrah Serbinë dhe Rusinë me trupa kundër shqiptarëve të Kosovës. Akoma se një pavarësinë e Kosovës, kështu që mos të hym në tema të thella se dalim nga kodra në breg me muhabetet." Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.